Femra si kjo në bot numërohen me gishta. Azemi i marrosur pas konkurentes së re, e cila është bërë pjesë e kastit të emisionit të dashurisë. Antonia Gjoka është konkurentja më e re, e cila i bashkohet formatit të dashurisë. Konkurentja ka tërhequr vëmendjen e djemve me pamjen e saj. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Sot në puntatën e radhës, Antonia është surprizuar nga njëri prej konkurentëve, Azemi. Ai e ka ftuar në një kërcim dhe është shprehur se Antonia është një nga femrat e ralla që numërohen me gishta. Është shumë e bukur, mua më duket femër e rallë, në botë mund të numërohen me gishta, është shprehur ai. Kjo deklaratë e tij ka befasuar të gjithë konkurentët, pasi më parë Azemi ka treguar se ka një pëlqim shumë të madh për Tolën.